Oksigjeni tepërt nuk është aq i mirë sa kemi menduar. Madje mund të na shkaktojë një sër sëmundjesh deri në vdekje. Ne zakonisht e perceptojmë oksigjenin si pa të dëmshëm, madje edhe si burim të jetës sonë. Dhe nuk i kemi vënë rëndësi as ne dhe as shkenca çfarë do ndodhë nëse ne do marrim nivel më të lartë të oksigjenit në trupat tanë. Shumica e njerëzve dhe mjekëve mendojnë se oksigjeni është i padëmshëm, sepse në fund të fundit ai ndodhet kudo dhe shumica e gjallësave në tokë e përdorin dhe varen nga ajo. Por duke bërë disa kërkime dhe hulumtime, un pash që oksigjeni nuk është aq i mirë sa ne kemi menduar. Të gjithë ne e dim se shumë pak oksigjen na dëmton dhe madje mund të na vras. Por tani së fundmi studiuesit po mësojnë se marrja e tepërt e oksigjenit është gjithashtu e rrezikshme si marrja e ulët e tij. Besoj se ju keni dëgjuar për hipoksin. Është një fjalë e bukur, por duhet të kuptojmë se ndodh kur ne marrim më pak oksigjen se sa kërkon trupi ynë. Ajo shkakton simptoma si lëkura në ngjyrë blu ose e zezë, konfuzion në mendje, vështirësi në frymarrje, shqetësime të ndryshme, rajje të shpejta të zemrës dhe madje deri në vdekje. Hipoksia është e njohur sepse ka prekur të gjithë specjet tona në këtë epokë dhe ne sot po marrim më pak oksigjen se trupat tanë kanë nevojë. Dhe kjo është një nga burimet kryesore të sëmundjeve që na kanë zaptuar. Sepse në shumë vende dhe qytete oksigjeni ka arritur në 15%. Në anën e kundër të spektrit nga hipoksia është hiperoksia, e cila ndodh kur ne marrim më tepër oksigjen. Atmosfera e tokës është vetëm 21% oksigjen dhe frymarrjen që ne marrim në nivele të larta të oksigjenit do rezultojë në hiperoksi, i njohur gjithashtu si toksiciteti i oksigjenit, i cili mund të shkaktojë konfiskime, dëmtime të organeve dhe madje edhe vdekje. Jo më kot, krijuesi ka sillë në tokë 21% oksigjen, formulën perfekte që ne na u dashka për shëndetin tonë, dhe sipas studimeve tani po del një gjë e tillë. Instituti Glaston për shumë vite ka filluar që të testojë nivelin e oksigjenit në trupat tanë për tumoret benigne ose malinje, për të trajtuar pacientët apo pacientët me problemet e sulmeve në zemër edhe me mushkëritë. Por ka pësuar një ndryshim studimet e tyre, kur kam parë që oksigjeni tepër që ata instalonin te trupat e pacientëve çonte në rezultate më të këqija nga ato që ndodheshin më parë. Kështu që kjo na tregoi që oksigjeni tepërt mund të jetë shumë toksik. Po ashtu kemi një studim i cili është botuar në 8 mars në 2023 në Molecular Cell për të përcaktuar rolet e gjeneve të ndryshme gjatë hiperoksisë, pra gjatë marrjes së tepërt të oksigjenit. Studimi mori me përpikmëri 20.000 gjene individuale dhe i ndau, duke i futur në laborator dhe duke i dhënë një nivel më të lartë të oksigjenit, në nivelet 21 deri në 50% oksigjen. Dhe çfarë vëren shkencarët në këtë studim? Pan efektet e dëmshme që sillte kur qelizat menin më tepër se 21% oksigjen. Filloi dëmtoheshin bllokët e ndërtimit të ADN-son. Dëmtoheshin niveli i gjenerimit të energjisë qelizore, duke rënë pra energjia e njerëzve. Dhe po ashtu, filloheshin dëmtoheshin edhe elementë tjerë në trupat tanë. Pas shumë hetimeve, u panë që gjithë to struktura molekulare filloheshin dhe ndryshoheshin vetëm ku menim 30% oksigjen, 9% më tepër se atmosfere toksës. Madje, kjo bëri që të oksidohen grupet e squfurit dhe të hekurit në 4 proteina, që do të thotë se grupet kishin një reakcion kimik me atomet, duke rritur nivelin e oksigjenit të ngjashëm me ndryshkjen.
Pra, ata kuptuan që marrja tepër të oksigjenit degradon proteinat, fillon dhe vdes nivelin e qelizës, dëmton ADN-n. Po ashtu kemi një studim në 18 orë të 2023-shit në Science Advance. Ekipi aplikoi kërkimet e mëparshme duke futur te qelizat nivelet të oksigjenit dhe eriti nivelin e oksigjenit 21, 29 dhe 60%. Dhe çfarë ndodhi te këta? Ata pan që filloi të kishte një disekuilibër në trupat e qelizës. Filloi që të kishim degradim të proteinave, mira proteina të ndryshme në mushkëri, në zëmër, në tru, fillonin të vdisnin, fillonin të shpërbëheshin niveli qelizor. Dhe kështu pan që oksigjeni në vend që të shërbente mirë për mushkërit, jepte anomali të qarkullimit të gjakut, të problemeve të tjera qelizore. Kështu që ata vënë re që oksigjeni tepërt është toksik. Ndaj, mos haron, sot më shumë se miliona njerëz marrin nivele të oksigjenit shtesë çdo ditë për arsye mjekësore, por studimet po sugjerojnë se ato mund ta përkeqësojnë situatën shëndetësore të çdo individi. Prandaj ju që merrni oksigjen të tepërt, ju që shërbeheni në disa mënyra të terapisë së oksigjenit, të keni kujdes se marrja më shumë se 21% e oksigjenit në trupat tan po vërtetohet që është e dëmshme, e rrezikshme në vdekjen qelizore, në dëmtimin e ADN-s dhe po ashtu mund t'ju çojë dhe në pasoja fatale. Ju përshëndes.